sapo përfunduan mbledhjen e Këshillit të Ministrave, ku në kuadër të reformës së madhe të pagave që ka ndërmarr qeveria shqiptare, miratuam një projekt ligj të rëndësishëm dhe disa vendime të Këshillit të Ministrave. Projekt ligjin fjalë në fakt është anoncuar kohë më parë. Konkretisht është projekt ligji për kompetencat për caktimin e pagave, trajtimeve të tjera financiare dhe përfitimeve të të punësuarve në institucionet e administratës publike, si dhe të pagës bazë minimale në shkallë vendi. Ky projekt ligj i hap rrugën disa kompetencave të qeverisë për të përcaktuar disa kategori pagash, janë diskutuar dhe më parë, të cilat do të marrin disa bonuse speciale. Dhe në kuadër të reformës së rritjes së pagave dhe të rritjes së eficiencës së administratës publike, ne kemi menduar që pozicionet caktuara duhet të jenë konkurruese me tregun. Dhe këtu e kam fjalën për pozicione të cilat mirë paguhen, jo vetëm në vend, po dhe jashtë vendit, si për shembull sektori i IT-s, apo sektorët të tjerë të lidhur me sigurinë kibernetike, por dhe sektorët të cilët kemi hasur mungesa si në pozicione të ndryshme, për shembull në sektorin e bujqësisë, ku duhen ekspertë të cilët mirë paguhen qoftë në vend dhe qoftë jashtë. Megjithatë, në vijim të thash ligjeve dhe reformave që po bëjmë në për rritjen e pagave, ne sot kemi filluar dhe kemi miratuar disa projekt vendime që lidhen me rritjen e pagave dhe me hapin e parë të rritjes për sektorin shëndetësor, për sektorin arsimor, por dhe për sektorin e sigurisë, konkretisht për policinë e burgjeve, për policinë e shtetit, për gardën e Republikës, por dhe për zjarfiksit. Ndërkohë, në zbatim të vendimit të marrë disa muaj më parë për rritjen e pagës minimale në shkallë vendi nga 34 në 40.000 lekë, nga data 1 prill do të rriten gjithashtu të gjithë pagat e punonjësve mbështetës të administratës publike. Për më tutje dhe për më shumë detaje, ministrat do të prezantojnë vetë për konkretisht në sektorët e tyre se çfarë rritje është ka pasur. Ministre, s'kërë në konomi nga televizioni ABC News, ju keni deklaruar një kosto të kësaj reforme për rritjen e pagave. Dy janë mundësit, sepse kjo nuk ka qenë parashikuar në buxhetin e miratuar në nëntor, ose ju keni burime të reja të paparashikuara në buxhet, ose disa para po i hiqni nga diku për të çuar diku. Mund të na sqaroni kush është burimi këtyre parave? Ju faleminderit. Faleminderit juve për pyetjen. Siç kemi anoncuar dhe më parë, kjo rritje do të jetë ndarë në dy faza. Pra projekt vendimet që sapo miratuam sot janë projekt vendime që lidhen me pagat e vitit 2023, ndërkohë që do të ketë një rritje të mëtejshme të pagave në vitin 2024 kur reforma supozohet që të përfundojë. Kostoja vjetore, e cila në fakt e plot do të jetë për vitin 2025, e rritjes së pagave është në nivelin 38 miliard lekë. Këto fonde janë parashikuar që të mblidhen, siç kam shpjeguar dhe më parë, qoftë nga rritja e të ardhurave, qoftë nga rialokime të brendshme. Pra, janë kosto të cilat përballohen brenda kuadrit makrofiskal, duke ruajtur të gjithë parametrat e ligjit organik të buxhetit, që do të thotë që ne do të vijojmë të ulim borxhin dhe ne do të vijojmë të ulim deficitin, duke garantuar qëndrueshmëri fiskale. Për vitin aktual, në buxhetin e vitit 2023, në projekt buxhetin që kur u hartua në vitin 2022, ne kemishim parashikuar një politik të rritjes së pagave dhe kishte një vlerë prej 2.4 miliard lekësh të parashikuara në buxhet për politikën e rritjes së pagave. Dhe konkretisht ajo rritje targetonte sektorët e arsimit, të shëndetësisë, por dhe disa kategori të tjera si për shembull sektori i IT-s. Sigurisht që në projekt buxhetin e këtij viti ne kishim anoncuar se do të bënim dhe disa, kishim një fond rezervë të parashikuar për disa politika sociale, të cilat planifikonim të implementonim gjatë vitit, dhe në fakt rritja e pagave dhe momenti i rritjes pagave vjen dhe si pasojë e krizës inflacioniste që është duke ndodhur dhe të çmimeve të larta dhe të rritjes së kostos së jetesës. Pra, janë disa zëra të parashikuara në buxhetin e vitit 2023, të cilët akomodojnë rritjen e pagave dhe koston shtesë të parashikuar për këtë vit. Faleminderit. Përshëndetje,
Mësuesit janë njerëzit që gëzojnë vlerësimin, mirënjohjen dhe respektin e gjithë shoqërisë në çdo kohë dhe në çdo vend. Prandaj ata janë dhe do të jenë gjithmonë në fokus të vëmendjes sonë. Dhe kjo vëmendje, ky vlerësim me dinjitet i mësuesve shprehet edhe me anë të punësimit, me meritokraci dhe transparencë, siç është portali Mësues për Shqipërinë. Pa dyshim shprehet në përmjet kushteve të punës më të mira, si që janë investimet që ne po bëjmë gjithnjë më shumë në infrastrukturën arsimore, por pa dyshim vlerësimi më i mirë për ta është shpërblimi, pagat dinjitoze. Kështu që ne e kemi nisur këtë vlerësim që në mandatin e kaluar, kur pagat e mësuesve u rritën me 32%, ndërkohë që në fillim të këtij mandati u angazhuan për një rritje 40% të pagave të mësuesve. Vitin e kaluar, edhe pse një vit i vështirë pas dy krizave të mëdha të tërmetit dhe të pandemisë, në arritëm të rrisim e 6%, ndërko këtë vit kemi marrë vendimin edhe pse u shtua dhe një kriz tjetër, ajo e krizës ekonomike për shkak të inflacionit të luftës së Putinit, në arritëm 7%, ndërko që kemi marrë vendimin që vitin e ardhshëm të kemi një nga rritjet më të mëdha ndonjëherë të pagave të mësuesve, që do t'jenë nga 23 deri në 36% në varësi të pozicion të tyre, sigurisht në varësi të përvojës dhe të gjithë kualifikimeve që ata kanë. Paga e një mësuesi të shkollave 9-vjeçare do tjetë deri në 95.550, ndërko që për arsimin e mesëm të lartë do tjetë 106.800 lek paga bruto. Janë 36.570 mësues në të gjithë Shqipërinë që do të përfitojnë nga kjo rritje e konsiderueshme e pagave. Ndërkohë që nuk dua të lë pa përmendur këtu dhe rritjen e pagave për pedagogët dhe gjithë stafet akademike në të gjitha universitetet tona. Vitin e kaluar në shtator ne morëm vendimin për rritjen 15% të pagave të pedagogëve, ku sigurisht 7% nga pag nga buxheti i shtetit dhe pjesa tjetër nga të ardhurat e vet pedagogëve e të universiteteve. Ndërkohë që këtë herë kemi marrë vendim për një rritje më të madhe, do të jetë 30% rritja e pagave të pedagogëve, ku 20% do të mbulohet nga buxheti i shtetit dhe pjesa tjetër sigurisht nga të ardhurat e vet institucioneve të arsimit të lartë. Përfitues do të jenë 4237 punonjës staf akademik të universiteteve tona. E theksoj dhe njëherë, mësuesit, ashtu si kurse dhe pedagogët, do të vazhdojnë tjenë gjithmonë në fokus të vëmendjes tonë. Faleminderit. Përshëndetje. Mjekët, infermierët, profesionistët e shëndetësisë janë shtylla e sistemit shëndetësor, ata që kujdesen çdo ditë për ata pacientë, qytetarë, të cilët kanë nevojë për shërbim cilësor shëndetësor. Ndaj dhe fokusi ynë në tërsinë e gjithë planit ton për fuqizimin e sistemit shëndetësor ka qenë tek mbështetja dhe fuqizimi i profesionistëve të shëndetësisë. E kemi bërë këtë që në piknisje, duke i mbështetur, duke rritur dhe fuqizuar të gjithë aspektet e punës në shëndetësi, duke nisur nga investimet, nga mbështetja në përmjet rritjes së pagave, të cilat janë vërtet, nëse të konsiderojmë historike për nga pikpamja e rritjes së tyre, kemi rritur që nga piknisja 63% mbështetjen për mjekët dhe infermierët, e ndërko, tashmë me vendimin e qeverisë dhe në përmjet reformës për rritjen e pagave, ne do të kemi rritjen historike të pagave për mjekët specialist, e cila do të jetë me një rritje me 50.000 lek në muaj për çdo mjek specialist që punon në strukturat tona të spitaleve dhe të poliklinikave në të gjithë vendin. Do të kemi një rritje me 7% për mjekët e përgjithshëm dhe për infermierët dhe teknikët e shkencave mjekësore në të gjithë sistemin e kujdesit parsor edhe atë spitalor, ndërkohë që do të kemi
kemi edhe një rritje e cila do të jetë për të gjitha ta punonjës të cilët punojnë në administratat e strukturave të njësive të vendore të kujdesit shëndetësor, të agjensive të Ministrisë Shëndetësisë dhe të spitaleve tona, një rritje e cila do të jetë nga 25% deri në 50%, duke krijuar kështu dhe një hierarki të pagave e cila reflekton dhe rritjen e madhe, rritjen historike që po ndodh pra me rritjen e pagave për mjekët specialistë. Sigurisht ne nuk do të ndalemi këtu, pasi ashtu sikurse tashmë është bërë ditur, ne kemi një plan konkret për vijimin e rritjes së pagave të profesionistëve të shëndetësisë, sikurse po ndodh pra dhe jemi duke e realizuar rritjen e pagave për mjekët specialistë dhe të gjithë punonjësit e shëndetësisë, ne do të vijojmë të rrisim pagat edhe për vitin 2024 për mjekët e familjes dhe infermierët, ku do të ketë sërish një rritje page të targetuar për ta. Nga gjithë politika jo në rritje së pagave, përfitojnë rreth 22.000 profesionistë të shëndetësisë dhe punonjës të administratës në gjithë sektorin shëndetësor, dhe sigurisht kjo rritje e pagave i vlen mbi gjitha motivimit rritjes dinjitetit të mjekëve, të infermierëve, të punonjësve tanë që punojnë në sistemin shëndetësor, pa dyshim do të sjellë një rritje cilësisë së shërbimeve shëndetësore dhe sigurisht adreson edhe sfidat e kohës. Kemi pyetje? Faleminderit. Mirëdita, sot qeveria mori vendim në vazhdim e rritjes pagave të punonjësve publik për rritjen e pagave edhe të gjithë sistemit të punonjësve zjarfikës, të punonjësve të gardës dhe punonjësve të policisë. Kjo ishte faza e dytë e rritjes në rreth 8 muaj dhe si rezultat i dy rritjeve në sektorin e zjarfikseve paga shkon rreth 14% rritja për të gjithë nivellet e këtij sektori. Në përsa i takon gardës Republikës në këtë fazë kemi një rritje sipas gradave, ku grada me ulët pson një rritje rreth 22%, pra në fazën e dytë që nga shtatori, dhe në gradat e tjera më të larta shkon rreth 7 deri në 10%. Dhe tek sistemi i policisë kemi një rritje që shkon nga 7% për nivellet e larta deri në 25% për nivellet inspektor apo inspektor i parë apo inspektor i dytë. Kjo është faza dytë dhe siç e kemi miratuar edhe më përpara në ligj, do kemi një rritje tjetër të tre këtyre sektorëve kaq të rëndësishëm për komunitetet, dhe në 2024 është parashikuar që rritja që do të bëhet në të tre fazat, pra duke marrë që nga tetori i vitit kaluar dhe deri në 2024, rritja do të bëhet deri në nivele rreth 40% për të gjithë sistemet. Besoj se është një nga rritjet më të mëdha historike që kanë pasur të tre këto sektorë, që janë jashtëzakonisht të rëndësishëm për sa i takon mbarvajtjes së rendit dhe sigurisë publike, dhe duke ju bashkangjitur kjo rritje edhe reformat tjera që po marrim në policinë e shtetit, mendojmë që modernizimi policisë shtetit po hecën me ritme mjaft shpejta dhe besoj se do kapim nivellet europiane në një kohë shumë të shkurtër. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Me urimin për të gjithë besimtarët musliman, gëzuar Bajramin e Madh. Nga kjo mbledhje e qeverisë ka lajme të mira edhe për punonjësit e policisë burgjeve dhe për punonjësit e sistemit shëndetësor në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve. Do të ketë një rritje pagash të konsiderueshme edhe për punonjësit e policisë së burgjeve, duke u barazuar përfundimisht për të gjitha efektet me punonjësit e policisë shtetit, duke filluar që tek gradat e rolit bazë, tek gradat e mesme, por dhe tek gradat e larta në policinë e burgjeve. Është një rritje page që, siç e than edhe kolegët e mi, është në dy faza. Rritja e menjëhershme do të shtrijë efektet financiare nga data 1 prill dhe rritja tjetër do të jetë në vitin 2024. Po ashtu edhe për punonjësit e sistemit shëndetësor
në burgje, trajtimi I personelit mjek dhe infermier do të pësojnë rritje pagash drastike një lloj si punonjësit e tjerë të sistemit shëndetësor në ato bashki ku ato ushtrojnë funksionet. Pra aty ku ne kemi institucionet e ekzekutimit të vendimeve penale. Po ashtu në këtë mbledhje qeverie u miratuan edhe disa akte të rëndësishme që vinë si propozimi Ministrisë Drejtësisë dhe akti parë është projekt ligji për arbitrazhin në Republikën e Shqipërisë. Është një projekt ligjë fryti një punë disa vjeçare I ekspertëve tanë, por edhe me mbështetjen e ekspertëve të huaj. Ky projekt ligj ka nisur që me mbështetjen teknike të misionit e Uralus 5 në Shqipëri. Sigurisht që ky projekt ligj ndihmon në konsolidimin e shtetit të drejtës në Shqipëri. Do të krijojë një mjedis pozitiv për zhvillimin e biznesit dhe të investimeve në Shqipëri, I krijon mundësinë qeverisë të thith investime qoftë të brendshme qoftë huaja, duke krijuar një impakt pozitiv për biznesin, por dhe zhvillimin e ekonomisë vendit. Me këtë projekt ligj ne tashmë japim mundësinë biznesit që të zgjidhë mosmarrveshjet qoftë mes shtetit dhe privatit apo edhe mes privatëve me njëri tjetrin të zgjidhin duke u bazuar tërësisht në autonominë e vullnetit të palëve, është një zgjidhje e shpejtë, eliminon formalitetet, por njëkohësisht përmbush edhe detyrimet që burojnë nga zgjidhja e mosmarrveshjeve tregtare. Projektakti I dytë ka të bëjë me përcaktimin e procedurës dhe mënyrën e pagesës së zyrave qendrore dhe vendore të partive politike. Është një projekt akt që buron nga ligji për partitë politike. Sigurisht që pjesë e këtij përfitimi, pra pajisja me zyra qendrore apo vendore sipas ligjit për partitë politike do të jenë të gjitha partitë politike që në tre palë zgjedhjet e fundit, zgjedhjet e përgjithshme kanë marrë mbi 1% të votave. Sigurisht që nëse do të jenë ambiente që janë në pronë publike, kontrata do të lidhet mes partive politike dhe ministrisë brendshme, aty dhe në nivel vendor do të lidhet mes partive politike dhe bashkive, aty ku nuk ka ambiente publike në përdorim, sigurisht që me këtë akt të Këshillit të Ministrave ne kemi përcaktuar dhe mënyrën e pagesës së qiras dhe kufit maksimal të pagesës për partitë politike për të garantuar mbarvajtjen e veprimtarisë partive politike parlamentare. Projektakti tjetër që u miratua sot në mbledhjen e qeverisë ka të bëjë me ngritjen e një task force për monitorimin e veprimtarisë së administratës publike dhe të sjelljes së administratës publike, përdorimit burimeve njerëzore dhe financiare dhe infrastrukturës gjatë procesit zgjedhor. Këtë task force do ta kryesojë zëvendës kryeministja, është një mas shtesë që merë qeveria shqiptare gjithmonë në drejtim të garantimit të mbarvajtjes procesit zgjedhor të 14 maj 2023. Rregull. Së pari më lejoni t'ju pyesë drejtues politik I qarkut Lezhës. Në atë qark dje është ekzekutuar një person që ndër të tjera ka dhe një profil politik lokal. Dhe kundërshtarët tuaj politik kanë hedhur akuza drejt jush si subjekt elektoral se kjo është një vrasje për qëllime politike. Cila është e vërteta juaj për këtë rast? E para, dua të shpreh ngushëllimet e mia për familjarët dhe të afërmit e viktimës djeshme në Lesh dhe të shpreh solidaritetin tim në këtë ngjarje të trisht që ka ndodhur dje në Lesh. Në radhë parë jemi shqiptar, më pas jemi dhe aleat politik apo mund të jemi edhe kundërshtar politik. Por në rastin konkret do të duhet bashkohemi në një kërkesë atë të zbardhjes më një herë kësaj ngjarje dhe të vënies së autorëve të këtij krimi të shëmtuar më një herë përpara drejtësisë. Tani lidhur me akuzat e djeshme, unë kam neveri dhe përçmim, sepse janë të njëjtët njerëz që vllavrasjen, nxitjen e përçarjes dhe përdorimin e viktimave për qëllime të përfitimit politik apo për qëllime personale e kam patur pjesë të ADN-së tyre politike këtu e 32 vjetë. Ndje vetëm neveri dhe përçmim, por është momenti të ftoj edhe njëherë organet ligjzbatuese që një orë më përpara të zbardhin këtë ngjarje dhe autorët shkojnë përpara drejtësisë. Ju prezantuat një projekt vendim në lidhje me objektet shtetërore që u vjen në përdorim partive politike për qëllimet e veprimtarisë së tyre.
ish godina e shqupit është një pron ose një objekt I marrë përdorim nga Partia Demokratike, por që ata që zyrtarisht sot drejtojnë Partinë Demokratike I kërkojnë ndihmën qeverisë që të çlirohet Selia nga ata që po them përdorin këtë. Do të ketë qeveria ndonjë iniciativë për të zhvendosur që aty ata që e kanë dhe për t'ia dhënë PD zyrtare apo do të vazhdojnë ta zgjidhin vetë këtë çështje. I referohem dhe Roland Bekos, kandidat I Tiranës, që ka kërkuar që qeveria dhe Edi Rama të çlirojë Selin. Ju faleminderit. Qeveria merr përsipër dhe garanton vetëm të drejtën e partive politike që në tre palë zgjedhjet e fundit, zgjedhjet e përgjithshme, kanë marrë mbi 1% të votave të qytetarëve shqiptar për t'u pajisur me zyra në nivel qendror dhe vendor. Sigurisht aty ku ka ambiente publike, do të jetë një kontratë që partitë politike do të lidhin me Ministrinë e Brendshme, ndërsa aty ku nuk ka ambiente publike, sigurisht që do të qeveria merr përsipër të paguajë qiranë e zyrave duke përcaktuar kufit maksimal dhe të sipërfaqes që do të kenë në dispozicion, por edhe të masës së qiras. Ndërsa lidhur me pyetjen tuaj, zoti u dha të fuqinë të zgjidhin vetë konfliktet dhe mosmarrveshjet që kanë foltorja me vulën, kjo nuk është pjesë e qeverisë dhe as nuk është detyrë e qeverisë. Faleminderit.